Në 2019 u larguan nga Shqipëria si pas instat 44.000 persona. Shpopullimi është një nga fenomenet më shqetësuese në vend, kryesisht ai vihet re në fshatra. Këtu jemi në fshatin But të Ersekës. Dikur jetonin 40 familje, sot kanë mbetur vetëm 35 banor. Fshati Butk është rreth 30 km larg qytetit të Ersekës, ndërkohë vitet e fundit ka shkuar drejt braktisjes nga banorët. Të rinë të larguan, pasi nuk ishën më shpresë. Emigracioni vetëm na ka ringjallur, mund të them. Po, ka që kanë ikur, ka që rinë, më shumë janë pleqë se sa... Të rinë të domosdo që kanë ikur, di edhe. Ky fshat aktualisht nuk ka rrugë e ujë. Rruga të bëhet rruga. Edhe ujë për vaditjes kemi fare. Mali në fshatin Butk është plot me lule medicinale, të cilat që agulicja njërë me 2 muaj njerëzit nga Erseka që janë të papun, i mban ky mal. Edhe kjo rrugë. A nuk është gjuna, është favor për shumë njerëz. Vuan për çaku, makinat kemi blerë me zi, blemë një makinë, si majmë dot, sa na u prishën, rruga është cop-cop. Unë e dua rrugën, e dua jam e smurë. Dhe ata pak banorë që janë në fshat, dëshirojnë të largohen, por jo të gjithë e kanë këtë mundësi. Edhe ne po tjetë në mundësia do ikim edhe ne, po s'ka mundësi si ikim do të. Si pas ishtë drejtoreshës e instat, Ines Nurja, janë të rindë ata që janë larguar. Po të qikojmë të dhënat që janë nga Eurostati, pjesa me male, mbi 60% atyre që emigrojnë, që kërkojnë azil ekonomik, janë të moshës dhe në 34 vjeqë.